Udhëheqësi i opozitës ruse Aleksej Navalni tha se do të jepte fund gradualisht grevës urisë që ai nisi më 31 mars. Përmes komenteve të tij në Instagram, ai falenderoi për mbështetjen që ju dha si nga brenda Rusisë, ashtu dhe nga Perëndimi. Në postimin e tij, zoti Navalni shkruante se falëmbështetja së madhe të njerëzve të mirë në të gjithë vendin dhe në të gjithë botën është bërë një përparim i madh. Zoti Navalni qëndroi 24 ditë në grevë urie. Ai tha se do të vazhdojë të kërkojë të vizitohet nga mjeku i tij për trajtimin e një humbje të ndjeshmërisë tek këmbët dhe krahët, kërkesa kryesore e politikanit me të cilën u fut në grevë. Përkesimi i shëndetit zotit Navalni kundërshtarit kryesor të presidentit Vladimir Putin dhe dështimi i autoriteteve për t'i dhënë atij që në fillim trajtimin që kërkonte, solli një ofensivë diplomatike perëndimore me synimin për të nxitur Moskën që të bëjë lëshime. Shtetet e Bashkuara kishin paralajmëruar Rusinë për pasoja nëse zoti Navalni vdiste. Por autoritetet ruse këmbgulnin se zoti Navalni kishte marrë ndihmën e durë mjekësore, gjë që udhëheqësi i opozitës e kishte hedhur poshtë. Të mërkurën në mbrëmje në Rusi, u zhvilluan protesta të reja masive, duke kërkuar jo vetëm që zoti Navalni të siguroi trajtimi i durë mjekësor, por dhe lirimin nga burgu. Kremlini u përgjigj me masa të ashpra shtypse. Forcat e sigurisë kryen një numër të madh arrestimesh, më shumë se gjysma e rreth 1800 arrestimeve në të gjithë vendin. U kryen brenda NATO-s, sikurse njoftuan organizatat që monitorojnë ndalimet me qëllime politike. Por kjo nuk i ndali protestuesit. Jam këtu për veten, sepse kam turp për atë që po ndodh. Hera e fundit që kam marr pjesë në një protest ishte në vitin 1991. Herët e vonë, kësaj qeverie kriminale do t'i vi fundi. Është thjesht çështje biologjie. Në fund fundit, ne jemi më të ri. Një nga ndihmësit kryesor të zotit Navalni tha se protestat e së mërkurës duket se kishin nxitur autoritetet ruse që t'i siguronin udhëheqësit të opozitës ndihmën e durë mjekësore. Zoti Navalni vazhdon të qëndrojë në burg, i dënuar me 2 vjet e gjysmë. Pas kthimit në Rusi nga Gjermania, ku u trajtua për helmimin me agjent nervor në Siberi verën e kaluar, që për pak i mori jetën. Zoti Navalni ka fajsuar për sulmin Kremlinin, akuza që zyrtarët rusi kanë hedhur poshtë.